Lideri I opozitës ruse Alexei Navalny është shtruar në spital në gjendje kome, pasi dyshohet të jetë helmuar. 44 vjeçari kritik I ashpër I presidentit Vladimir Putin dhe aktivist I zëshëm kundër korrupsionit në vend, u ndje keq ndërsa udhëtonte drejt Moskës nga Tomsku. Zëdhënësja e tij Kira Jarmish tha se dyshonin që një substancë toksike të ishte hedhur në çajin e Navalnit. Gjatë fluturimit u ndje keq. Avioni bëri ulje emergjente në Omsk. Ne dyshojmë që Aleksej u elmua nga diçka që u hodh në çaj. Mjekët thonë se agjenti toksik përthithet më shpejt përmes lëngjeve të nxehta. Pamje të xhiruara me celulare tregoi Navalnin teksa shoqërohet drejt ambulancës, e ndërsa rënkon nga dhimbja në avion. Burime spitalore thanë se opozitari ishte në gjendje të qëndrueshme por serioze. Navalni është një prej kundërshtarëve më të fortë të Kremlinit dhe në muajin qershor e quajti si grusht shteti votimin për ndryshimet kushtetuese që I lejojnë Putinit të qëndrojë në pushtet për dy mandate të tjera. Edhe në korrik të 2019-s kur kryente dënimin me 30 ditë burg për organizimin e protestave të paautorizuara, Navalni u sëmur. Mjeku I tij ngriti dyshimet për ekspozim ndaj ndonjë agjenti toksik. Nëse e rasti do të konfirmohet si helmim, ai do të kthente vëmendjen nga sulmet të mëhershme të profilit të lartë ndaj kritikëve të presidentit Putin. Mes tyre përfshihen politikani Boris Nemtsov dhe gazetarja Anna Politkovskaja, të vrarë me armëzjarri dhe zyrtari I inteligjencës Aleksandr Litvinenko, që vdi si pasojë e helmimit në Britaninë e Madhe. Gjithashtu agjenti I dyfisht rus Sergej Skripal dhe vajza e tij u helmuan me agjent toksik pranë banesës së tyre në Angli, por mundën të mbijetonin.